estrutura rrugore në kryeqytetin ton. Fatkeqësisht, ende sot ekzistojnë rrugë të pashtruara, puseta të pambyllura, sinjalistik e munguar, ndriçim i munguar e të tjerë. I emëruari në Bashkinë e Tiranës, Erjon Veliaj, flet e flet pafund në daljet e tij publike për Tiranën policentrike, flet për infrastrukturë, për zhvillim ekonomik e kulturar, flet për investime, të cilat duhet jenë të njëllojta në të 27-at njësit administrative. Por, e vërteta e hidhur është që për Erjon Veliajn, Tirana fillon e mbaron të ksheshi Skënderbej dhe bulevardi dëshmorët e kombit që qepet e shqepet si qilimi i Penelopës për të zhvatur para. Shumë shkurt, do të tregoj disa pamje të rënda nga gjendja e mjerueshme në të cilën ndodhen sot rrugët e kryeqytetit, se përsa i përket investimeve në zonat e inshkomunave, mund të themi se dora e bashkisë është inekzistente. Njësia administrative numër 1, rruga Arben Lami, ka munges asfaltimi, munges trotuarësh, munges ndriçimi, sinjalistike e të tjerë. Po të njëta probleme, hasin edhe në rrugët e mëposhme në njësi të ndryshme administrative, si në njësinë administrative numër 2, rrugët në zonën depo e ujit. Njësia administrative numër 3, rruga Arkitekt Sinani. Njësia administrative numër 4, rruga Peçi Dado. Njësia administrative numër 5, rruga tek shkolla Murat Toptani Selit. Njësia administrative numër 6, rruga Shaban Bardhoshi. Njësia administrative numër 7, rruga e dafinave tek fusha e aviacionit. Njësia administrative numër 8, rruga Ymer Sallaku. Njësia administrative numër 9, rruga Albanopoli. Njësia administrative numër 10, rrugica që lidh rrugën Islam Alla me rrugën Him Koli. Njësia administrative numër 11, rruga tek qerdhja 59. Këto pamje flasin vetë dhe janë vetëm një pjesë e vogël e një realiteti të trisht dhe pa shpres që Erjon Veliaj ofron sot për qytetarët e Tiranës. Zero investime ka bërë Erjon Veliaj një infrastrukturë, madje e ka shkatruar më tejatë me mjetet e tonazhit të lartë dhe betonjeret, të cilat enden rrugëve të Tiranës për ndërtimin e kullave të radhës. Sot, kryeqyteti përballet me një densi shumë të madhe banorësh, ku nevoja për ndërhyrje në infrastrukturë është emergjente. Por, i emëruari Veliaj di të bëj vetëm propagandë. Banorët e Tiranës ka nevojë për shërbime të vërteta, të cilët përmisojnë jetët e tyre, dhe jo për shërbime që kryen për fasad apo për foto Facebooku. Ju faleminderit.